Keni parë ndonjëherë një varr që duket sikur ka dalë nga vendi i tij? Një varr i vendosur në mes të një trotuari në Jacksonville, Florida, ka tërhequr vëmendjen e shumë kalimtarëve dhe ka ngritur pyetje të shumta. Si është e mundur që një vend varrini të ndodhet në një zonë të ngjeshur nga infrastruktura moderne? Arsyeja pse ky varr gjendet në mes të një trotuari në SBA ka bërë shumë njerëz të pyesin se ku gjenden varrat e tjerë që duhet të ishin pranë tij. Vendvarrimi në duke i pazakon gjendet në qytetin Jacksonville, në Florida, pra një rrugë me trafik të ngjeshur dhe një qendre komunitare, duke bërë që shumë njerëz të pyesin të habitur përse ndodhet aty. Por vetëm vitet e fundit duke se ka dalë në dritë arsyeja vendodhjes. Siç lexohet në të dhënat e gurit të varrit, indieri Thompson Williams, që është varrosur aty, u qellua për vdekje në vitin 1908, duke mbrojtur nderin dhe jetën e një gruaje, kur një sulmuese qelloi ato dy herë. Por si pas një arte të vendodhjes të viteve 1800, vendi vendosës së varrit ka qenë aso kohë një varrez. Historian i vendas Ennis Davis tha për rrjetin lokal News for Jakes, duke kërkuar hasa në një art të viteve 1800 të Jacksonville, dhe zbulova se zona e lavia ka qenë në fakt varreza e Mount Hermon. Kjo në bënd të kuptojmë se rruga dhe gjithë infrastruktura është ndërtuar mbi varrezën në atërshme, dhe duke se ata shvendosën varrin në mes të trotuarit për të ndërtuar rrugën të Davis. Si pas të dhënave, varreza kryesisht për njerëz me ngjyrë zotërojnë nga familja Francis Langle, që ka qenë bashkiaku i pari lavia. Në vitet 1920, varreza i kaloi strukturave të qytetit, të cilat ndërtuan qendrën komunitare Emmett Reed mbi të. Megjithse varri i Williams ka mbetur siç ishte, ajo që i ka ndodhur varrave të tjera nuk dihet ende.